Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Skleroza mund të kuptohet 10 vitet para, ja cila është shenja e parë dalluese. Humbja e shqisës në uatjes është një prej shenjave të para të sklerozës. Kjo është të përfundimi një studimi të spitalit të përgjithshëm të Massachusettsit, pasi analizuar 183 pacient, u vure se ata që ishin në fazën e parë të sëmundjes e kishin të vështirë të ndjenin aromat. Pra, si pas këti vëzhgimi, humbja e kujtesës nuk është shenjë e parë që shfaqet. Si pas drejtuesit të kërkimit Dr. Mark Albert, humbja e shqisës në uhatjes mund të vjetë re një dekad për parë se të shfaqen simptomat më të rënda të sëmundjes. Personave ju kërkua të nuhasnin 10 doje të aromave mente, karafil, lëkura, luleshtryll dhe jargavan, ananas, tym, sapun, rrushë dhe limon. Pasi nuhatën se cilën për 2 sekonda u pyetën nëse u duke e njohur aroma, duke zgjedhur mes 4 mundësive të dhëna. Duke marrë parasysh rezultatet e pyetësorit, mjekët arritin të identifikojnë në shumicën e rasteve pacientët me shenjat e hershme të sklerozës. Pas kryerjes edhe të grafive u vërtetua se ato që shfaqen mungesë të nuhatjes ishin më të prirur që të vuanin gjithashtu edhe nga problemet e sklerozës. Si qendra e kontrollit të trupit, truri është përgjegjës për shumë funksione jetike. Ushqimet luajnë një rol jetësor në funksionet normale të tij dhe forcojnë detyra specifike të memorjes, si kujtesa dhe përqendrimi. Ja çfarë duhet të hani për të kujdesur më fort dhe më mirë për përqendrimin. Peshku yndyror, i pasur me acide yndyrore omega 3 luajnë një rol të fortë në kujtesën dhe përmirësimin e humorit. Kafeja ofron rritje të përqendrimit dhe humorit dhe mund të ofrojë një marrë efektesh kundra Alzheimerit për shkak të përmbajtjes së kafeinës dhe antioksidantëve. Boronica të pasur me antioksidant vonojnë plakjen e trurit dhe përmirësojnë kujtesën. Shafrani indis ka përfitime antiinflamatore dhe antioksiduese që ndihmojnë trurin. Studimet kanë vënë re se ai zvogëlon simptomat e depresionit dhe Alzheimerit. Brokoli përmban një numër të lartë të përbërësve që kanë efekte të fuqishme antioksiduese dhe antiinflamatore, përfshirë dhe vitaminën K. Farët e kungullit janë të pasura me shumë mikroelementë që janë të rëndësishëm për funksionet e trurit, përfshirë bakrin, hekurin, magnezin dhe zinkun. Çokoladë e zezë mund të ndihmojë në mbrojtjen e trurit dhe studimet kanë sugjeruar se ngrënia e çokoladës veçanërisht të zezë mund të rrisë kujtesën dhe humorin. Arat, bajramet dhe lajthit përmbajnë një mori ushqyesish që forcojnë trurin duke përfshirë vitaminat E, yndyrnat e shëndetshme dhe përbërësit bimor. Portokalli është i pasur në vitaminën C dhe ndihmon në mbrojtjen e trurit nga dëmet e shkaktuara prej radikaleve të lira. Vezët janë një burim i pasur i vitaminës B dhe kolinës të rëndësishme për rregullimin e humorit dhe promovimin e funksioneve dhe zhvillimit të duhur të trurit. Çaji jeshil përmban kafein dhe rrit vigjilencën, antioksidantët mbrojnë trurin me letanine dhe ju ndihmojnë gjithashtu edhe të relaksoheni. Kujtesa është aftësia e organizmit për të koduar dhe depozituar informacione, në mënyrë që të riprodhohen dhe të përdoren më vonë. Psikologët e zhvillimit dhe mjekët pohojnë se ka gjithmonë truke dhe sekrete për të patur një kujtesë solide dhe afatgjatë. Në këtë video do ju tregojmë disa nga ushqimet që ndihmojnë në mirë funksionin e kujtesës suaj. Boronicat. Boronicat përmbajnë substanca ushqyese të njohura si element që mbrojnë trurin PCO nga toksinat mjedisore dhe ulin veprimin e radikaleve të lira. Gjithashtu ato kanë veprime antiinflamatore dhe stimulojnë kujtesën. Domatet. Ekstrakti domates likopeni është 10 herë më i fuqishëm se vitamina E. Likopeni përmirëson funksionin cerebral si dhe ndihmon aftësinë e memorjes afatgjatë. Spinaqi. Spinaqi është një burim i pasur me vitamina dhe proteina. Konsumi i tij mbron qelizat nervore nga efektet e plakjes. Vitaminat të fuqishme të spinaqit, vitamina K, ndihmojnë në vendosjen e ekuilibrave të sistemit nervor qendror. Farat e kungullit. Në të vërtet, farat e kungullit konsiderohen si pjesa më e rëndësishme e ti, por ajo që nuk dimër se farat e kungullit janë shumë të pasur me vitamine E, omega 3, omega 6 dhe zinc. Zinku ka një rol të rëndësishëm në zhvillimin e kujtesës dhe të mënduarit. Veza. Një vezë përmban kolin, një përbërës shumë i rëndësishëm për shëndetit dhe ndihmon në zhvillimin e funksioneve kardiovaskulare dhe atyre cerebrale.
Kurkuma gjithashtu është shumë e rëndësishme për organizmin tuaj dhe mbrojtjen e shëndetit të trurit. Shkencëtarët vazhdojnë të habiten nga fuqia e kurkumës në trurin tonë. Kurkuma ka veti të mirë antiinflamatore dhe ndikon ekuilibrat dhe sistemin nervor qendror. Konsumi i saj ndihmon edhe parandalimin e Alzheimerit. Brokoli. Brokoli ka shumë antioksidantë të rëndësishëm që përmirësojnë elasticitetin e memorjes. Ai përmban gjithashtu acid folik që ul nivelin e homocisteinës, një substancë që çon gjithashtu edhe në shfaqjen e harresës. Është rëndësishme që dieta juaj të jetë gjithmonë e pasuruar me ushqime të duhura, të cilët ndihmojnë në shëndetin e trurit. Ushqimet e fermentuara. Ushqimet e fermentuara kanë acid laktik që mund të gjenerojnë bakterie miqësore me zorrët. Nëse doni që të keni një përmirësim të shëndetit të zorrëve, ai do të ndikojë edhe në funksionin tonë njohës, duke rritur vigjilencën. Sallata. Sallatat jeshile janë element të kyç të një diete të shëndetshme për trurin sepse përmbajnë folat, një vitaminë B që mbështet zhvillimin e neurotransmetuesve. Mungesa e folatit është e lidhur me simptomat e depresionit, si dhe plakin e aftësive njohse. Shafrani indis. Një nga përbërësit kryesor të tij është kurkuma. Kjo është një substancë e fuqishme antiinflamatore. Konsumi i tij mund të ndihmojë në zvogëlimin e simptomave të ankthit dhe të mos ulë aftësinë njohse, pavarësisht moshës. Shafrani indis është i mirë për përfitimet që mund të jenë të forta kur kombinohet me piperin e zi. Në oriz, patate dhe bollgur mund të përdorni e sajrë që ta doni. Fruta dhe pyllit. Ato janë të mbushura me antioksidante, fitonutrient, fibra, vitamina dhe minerale. Këto lëndë ushqyese ndihmojnë në ruajtjen e kujtesës dhe përmbajnë fibra që ndihmojnë me ushqimet e mikrobiomës së zorrëve për të zvogëluar inflamacionin në tru. Çokolata e zezë. Është plot me antioksidantë dhe kakao dhe ndihmon në ruajtjen e shëndetit të qelizave të trurit. Gjithashtu përmban fibra për të ndihmuar në zvogëlimin e inflamacionit të trurit dhe parandalimin e aftësive njohse. Një studim i vitit 2020 zbuloi se çokolata e zezë dhe çokolata e bardhë ndikojnë në kujtesën e të rriturve. Pjesëmarrësit të cilët u panë në këtë studim arritën në përfundimin se çokolata është një stimulues shumë i mirë i aftësive të trurit. Kujtesa është aftësia e organizmit për të koduar dhe depozituar informacionet, në mënyrë që ato të riprodhohen dhe të përdoren më vonë. Psikologët e zhvillimit dhe mjekët pohojnë se ka gjithmonë trukje dhe sekrete për të pasur një kujtesë të fortë dhe afatgjatë. Në këtë video do të gjeni të listuar disa nga ushqimet që ndihmojnë në mirë funksionin e kujtesës suaj. Boronicat përmbajnë substanca ushqyese të njohura ndryshe si PCO, të cilat ndihmojnë trurin edhe mbrojnë nga toksinat mjedisore dhe ulin veprimin e radikaleve të lira. Ato kanë veprime të mira antiinflamatore dhe antikoaguluese që stimulojnë gjithashtu edhe kujtesën. Është e rëndësishme që në dietën tuaj që të përfshini edhe vezët. Pasi janë të pasura me kolin, përbërës shumë i rëndësishëm për shëndetin e trurit dhe zhvillimin e funksioneve tuaja njohse. Është e rëndësishme që përveç vezëve në dietën tuaj të përfshini edhe produkte mjaft të mira për mbrojtjen e shëndetit të trurit. Gjithashtu, ushqimet e duhura për trurin do të ndikojnë edhe në rritjen e memorjes dhe aftësive tuaja njohse. Disa vlera ushqimore të veçanta, siç janë ato të dhëna sipas Healthline, ndihmojnë në një memorje më të fortë. Magnezi, i cili ushqen trurin me neurotransmetues, mund të gjendet te midhjet, arrorët dhe bishtaja. Ai është një nga mineralet më të rëndësishme për shëndetin e trurit. Vitamina C ndihmon në qarkullimin e gjakut në tru. Të pasura me to janë kivit, domatet, kumbullat dhe agrumet. Vitamina E përmirëson qarkullimin e gjakut në tru. Ushqimet që përmbajnë këto janë farat e lulediellit, bajamet, vaji ullirit dhe lajthia. Zinku mbledh dhe largon substanca toksike nga truri duke nxjerrë ato jashtë organizmit tonë. Këto minerale mund të marrin përmes kërpullave, drithrave dhe gocave të detit. Acidet yndyrore omega 3 janë shumë të rëndësishme. Nëse në ditët tona përfshijmë edhe ushqime të detit, farat e linit, do të merrni një sasi të konsiderueshme të elementëve të rëndësishëm për zhvillimin e memorjes suaj dhe jo vetëm. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë. Të mos e zëvendësojnë në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor. Dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.